me shtë ton edhe me shtë... Po gjenak të ton. Të zak të ton. Edhe halak të ton. Kusë nga? Halak. Shka një halak, ma? A për bje që ashtu? Djerë të tezës të zak? Halës, halak. Shëtë të burë të halës. A, tash. Dajakt, shaj bje? Dajt. Dajakt. Po, dajak halën bjemen, dajak. Të zajkat? Dajako, pilen dajako. Të zajkat? Të zajkat. Halla. Ja, është bërë, që ka bërë gjurë një. Qala. Nese, ta është se imi në mision, së në të mësaj, që okay. Shumë nësi po. Mirë. A di se bështë ish? Veseli, që të më thamë, veseli. Ja, s'di se. Vizu shumë është. Veseli. Ja. Se bështë në bështë. Vizu lirë veseli, kërkon kryeministër në mes të Mustafës edhe Adinaj. Së shumë nësë. E djetë janë? Albin? Mi di, a? Albin? Je, yeah. Mi des, dhe qysh mi garant, kjo ka lip një Instagram e ka pa. A përdi që ndalë që do, që merë ftyën e këti, edhe ftyën e këti, i bashkon edhe, del një trup. Këmi di që ka i del. Ja Hashim, ja Albim. Fatmir zder. Fatmir bjus të po. Nxëli, nxëli. Ramush Hadina i përdalim nga Isa Mustafa është një lider i cili merë vendime dhe merë vendime më të shpejta. Rrëk! E Mustafa dhe më thonë smer vendime, thonë. Me mujtë më arrit një balans, për një Isa Mustafës që kur smer ke vendime, dhe pastaj mi pas disa vendime që janë më të balanzuar. Dhe me kërë shumë. Kërë dhe me kërë shumë, kërë eqë, kërë pëdo, kërë një farë. Një farë, një farë që i qëtë sënë, një farë. Kushoj? Një farë, veseli, këtëria. Kushoj që kënë mes me gjithë, stonë, kush, qëri, kush. Zemës për dhe vetë, unë e jo. Vetë, unë e. Se thonë e prejkët direkt të qytetarët, nuk jam populistë kështu. Ka unë pushtu ka një kamion. Një të populist, nuk dalë me bod me depte me kësë gjongë. A ja, po, më intervjiste. Po, më në kanë përmen, tha po, më që është farë, pa, në gjyë gjatë të rezi. I thë ka i shka? Shka, shko kësure. Në gjyë, atë e shumë të rezi. Folë më shka, a? Hajt, hajt. Hajt, hajt. Kërë shkojnë në gjyë, dalin atë e mërë të ti me miliona të buaj. Hajt, hajt. Mbi 100 euro për kakaleca e kos për kadri veselin. A për di që e kanë bukit, kalzo për komin. Nuk e në shtajt bërë që nga da, e në shtajt për kakaleca. Për një drejt. Ha? Për një drejt. Për një dhe qa që hanë në një qytetarit jeshtë në dorës, më shkuj hanë, 100 euro kakalet zgare. Në është të një dhjetë dhe kësi. A e në konë kru do kështë të gjava në është ta. Nash, më jam aty që jam sukret ku pidim aty. Po, po lexoj për çish. Ka tonor di di ke ongër pula. Po, halo. Halo. Ti po e shpi kruto, shashel. Dhe me pa gjolla, vetë të mëta, apo ti çish? Pa. Pa, pa pjek, pa për zhita, pa këtu vitë gjallë. Pa, pa, pa. Po thoj, da. Na ka pështu duhe si burro këtë në gjithë. Pa, për marak që duhe si. Po i kështë hongë kërë? Kjo është një dhe tarë shë kënë ato. Jo, ka kale zgare. Shë përkallëzën, diku në një farestoran një levrek, jazdi shë për tërë. Levrek deti 43 euro të 40 cent, që 40 cent ka marie e pas ka vjellë. Në qysh për jetë 40 cent? Po ka qëllu, levrek i maj me kilo është, a? 40 cent i lo? E ka një mod, bishë i maj. Këtë zgore 16 euro, krudo, që krudo që e përmenë, shobër krudo që kjo? Qëtu gjalla mu që përthojnë, me hangur gjallë, në më thonë nuk bish me vaj është pak, me melmesa pak, si po është... Krudo mix më lirë 18 euro, linguin me kërkaleca dhe su peshku pa. Linguin, o linguin. Kjo, vesh mi ledzu e mi thonë, vje marra. Jo, vesh mi ledzu po të që nërë kjo, linguin me të thonë kamarire më këtas. Jo, po ti tu, të ledzu aty në menu të thonë, linguin, pas kanë linguina, për marrem linguina, ja, ha? Ja. Qështë e përsi të kamerë, dhe të dorë marrë, ama që ta? A dhe qërë farë me Kosovarë, si peshkë, edhe si ditët, i shkatë kishë? Po. Se nuk i dim. Bena që aty do... Kishë, bërë, duhur e komë, më kërë, i shkatë kishë, po. Bërë, dhe të rëshit deti, do, do prejme deti, do. Linguin, u bom në më homë linguin. E të marrë kapë ku pira, pës me ka... Pas kënë unë, edhe salat mix, ku akolla dhe 7 ujtë e pelenë. Kalmujt me pi ven, se me ven ja, bashkën. Ja, po, kur të hojnë kësi ushime se që banë, po akulla ishti me guksu. Po thu si au banë. Po që ata, po jesë si au banë, dhe të mësohen. Ama nuk janë shumë një qenë euro. Nese, kalzopi komi ka marrë këtë tursha për shpëllëzove. Leti mërë, ja, ani, okej. Okay. Edhe pjaqet herë presidentit, herë ati, herë ati. Dhe me thonë, 109 euro, nuk o që kanë hargju dhe qatë shumë. Nuk janë bërë shumë po, mira mi dit ju. Mira ju mi dit. 4-5 vetë. 7-8 vetë. 7-8, ani. Ani, vet, a? 7 ujë të pelinë, ani? O nështë e kanë pi ka 2 uja, 4 vetë nështë e në kohë, në ka 2 uja. Ne se burë ju bëft mirë. Ta ujë, ma e vogël, se të koshë nësikë. Atë se ma mirë, që ashtu se me thonë, bina do ashtu edhe do. Bini vlo krejtë që të lejë, linguin. Më s'me ditë, bravo. Sa pra bëndë mogi ka gruja e kadri veselit? A, në i vëdje? Po, la.
tha Albinit. A në të na kallëzon, tha i më s'ma bon, tha me gjesht. Po. Po, po. Vidi, tha më s'ma bon me gjesht, ose në të kallëzon guja vetë kërë ka morë të dhe të njerë. Po, të dhe të njerë, pa, ase i ka në në qejz. Po, plus, aja është, aja nuk është të aja e të në tjera, të jetë. Në vëgjera, po, në gjasht poga. Po, më mërmanja, a pëtën? Po, që hish më s'ma punu, në qejz më e jopin se ata Norvegjes. Çika dhe japin hise, s'e sinë që s'e ha. Atje në Norvegji qeveria bën që nuk harxhon den skajt buxhetin. Do një do heqet. Po bim. Po ke put me çopar, ku me harxhon. 80,000 edhe plus nuk ja ke qëllu. Se? Nuk ja. 85,000 kisha. 85,000? Pas më zara pas atë plan. Jiheja, në raport aty 85,000 plus si ka mohet mam. Raportin që dorzohen shkruan që gruaja ka në bank. Albini ka shkruar që gruaja vetë ka në bank 85,000. Mirë të. Tash, këta janë mësu. Po. Pushtetar. Shka du që të ledzojmë që e sa bëbua që kjo të ndër, 1.800.000. Ani, një është 800 i ki bolë se 100, vede? Po. Për 100 vjetë. Edhe kështu i në mësu këta këtë, ju ma të ledzojmë ma pak. Sa 85.000? 80.000 bolë, 5.000 për mu. Kotrapa. Një. Kotrapa. E tash, jenë mënu gazetartë me kjurë sa, me dokument sa por e ka gruja e kadre veselit. Violeta Veseli, gruja e kërë parlamentarit Kosovës, i ka 2.665. Fërën gruja të bëhë tuj, gruja të bëhë zoj, a zdi burri koka e. Po gruja është të bënë? Bënë shpi. Shpi. Ose banes të bënë. Taru pasonin, qysh? Qa, gruja ka dri veselit, ki kujdes. Se? Vish me 2.000 sa euro nuk të ka hi e kështo. Ani e paljen, ja paljen. Ja, njës miron e dashtë ma. Nëse bëzë zotë nëjës muja nëjësan, qysh pa porë. Qysh ma qërë, qërëla, qërëla po nga vjetore. Qërëla po nga vjetore këtu po thëtë. Shka po thëtë, bre? Qërëla, në kopit. Shëndet, e sakt, e sakt, e sakt! I tesh, mja. E shtak, lo. Ha, bro. Ha, një parani, jo. Ha? Një parani, jo. Ja, dyre, ma ma ta me. Po, është një parani, ja, tre, ma ta me. Dhe po, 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 po thot 14.700 ka rogën në kubet, Violeta, po. Lera vjetore. Se jo 14.700 po, Allah. Po, 3.810 i ka në Ministri të Shkencës Tashtimit, primer ka dhe aty për për nëjka. 17.000, po, po, vetë 15.000 për jargjeka kjo, tuk që i ka nëjetë 2.000 e dishka. Mas pari unë 15.000 ti, më ndash më po shpinake, tjera t'i hargjëm kapak-kapak, se nuk i dihet, nesë me të burri pa punë, a ki po burë këtë s'kom ka janë gjesë gruja i të qesë unë i këmë ujtë, ha? Nona tona gjatë në gjithë në gjithë. Qese. Po thëtë kriministri Haradina i shkujë pak të shefi i qeverisë, lënë pa menë se lëhët licenë të ngrirë. Shkujë në minipamje, regjia, a ma... Shka zdi me kalëzukë. Ne, pa Allah i ditë me një farë, si po kështë të po video klip Allah. Ku? O moj Kosovë, moj Bukurovë që të e po klipina, po vaki, im ledhë tash, dikun të ngrirë, dikun. Është shumë të fëqesha këtu fizikisht. Këtu e la që shenoj të ngrejt. Po mërë burë, po nuk i ka më vjetë e kërë konë luft, kërë. Ja, hin, ala e i jo kërë, kërë. Burë anë i me telefon, me kalëzua ka po në gjeravica të i liqenë në ngrinë, po hi për lanë, unë së jam unë si ata rusë që jasë. Po hinë! Po mërë burë, se kje zemra. Minister, mos eftovësh. Jo më mufto. Zemra më tërshon zemra fillë. Po ta po them tërshon zemra edhe jese pa kriminalistë. Tani më le të shkojmë në zgjedhje. Më le të gjeti një më konsenzus. Rrit vëlla mos lajm banë, vëlla jam se fafoza njëre. Ngat janë zgjedhje, desh ato. E ka sfidu domethën veten e Moshadi, ai duke u lënë në licencë ngjyr, thot aty ku pamjet manise të shoqoj në çdo hap. Çe. Pas ditën e sotme ngjitjen më në Xhervicës ka shkruar në TV, bravo i koft. Lajë çashtu, Kimu mërdhi... Kimu këqit. Loj, kimu lini dhe kimu mërdhi. Kër del mli edhe me këta me i kanë... Të tu prejt dhëmë. Shtu në qafë. Një ka mërë qafa. Së ndalë dhe përdhët Rahman Jashari, nëse që kotha nuk vendus për orë të humbra, do të drejtojë në Bruxellit, kësjore. Qka mërë punë e që ti? Qka mërë kja mërë, Rahman? Drejtojë mërë një herë. Qka mërë kja mërë kështu? Dhe Rahman, drejtojë mërë një herë që atën dhe dreqë i dhomë mërë herë. Ja bre, s'ka nevojë se një një ka dhomë, po nga vla. Dhe përsh, pa mirë se delë ka me shku në Bruxelles që ishtë. Ne se avnojnë veshë në Bruxelles i tonë, qa mërë kënë një herë. Vis letra kështu? Po, po, i qënë letra. Psa, a i në ato lypë një uze për letra në Bruxelles? Po, po, i qënë ato dëshmit në Bruxelles. Fërë dëshmit? Kuj hamër e Bruxellit a ki po grev të jasë i shku në shkolla ki mështu? Bruxellit për këto këtë kom që ota, ti më kështë Raman, kjo Ramoni? Shka me? Re, o djallë! E, nështë anë meken me din po Rahman. Ja, ja, o e këtu, Bruxelles. Në venë arabe nështë a Rahman e Rahim me shku. Ja, ja. Se në Bruxelles, si ti thoi Rahman ja bujnë.
Laos. Rani u ta hutkosh, pa di hava, kështu loja mujsh në nëjësar në bukësare, sa atje pa di hava e ki. Sindikata Bashkuar Arsimit Kosovës, ka thënë se nëse gjykata apelit nuk merë vendimin e dur për kompenzimin e orëve, ata do të drejtojnë për ndihmë unionit të sindikatave të Evropës që ndodhën Bruxelles. Unionit e sindikatave të Evropës. Kjo është njëm dhe ata... Ramon Tung e ki. Ramon Like e ki. Ministri... Ministri Gjerman. Që a për, që ka në kanë tikë sa Gjerman të më në butë? Për, për, për. Ka një për thrasin. Për, për, për. Tikë putën. Një unë një më shkruj ke Gjermanisht për se tish avish me Google Translate. Orime. Po, orime, vizat, liberalizime. Po, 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 për natë në një. Ju thash kushit ti. Ska i, Gjerman. As ti tha nuk e di unë e kushit, tha po, po, sho numër i Kosovës. Po, orime, bla. Po, le. Po, bla, po, bla, po. Ska po, dhe shetë kufive, edhe Kosova ke pëtësuar kushtet për viza. Po, po, i ka pëtësu kushtet për viza. Kjo është kam i... Mikael Roth, Ministri i Shtetit Gjerman për Evropën, Ministrinë e Punëve të Jashtme është shprehur kundër vendosjes së kufive Kosovë-Serbi, duke thënë se një ide e tillë provokon dorë të rënë në rajon. Kjo është me a thy qofën Hashimit. Hashimi për thotë ndrim kufive a me, Gjermani për thotë jo. Nga ti rota e... Rota Gjermanisht, po. A nështë të viza në është kajane, edhe... Se mërë më meneve se pasa zote në amekle. Dhe që ka... Viza, viza, o ka thëtë Gjermoni, keni plecu kushtet. Po, la. Sko tha mu hajgore, dhe me kjo ne keni me bodhe... Iqic! Kushtet të i kanë plecu, që tërsan që nejnë atë do. Që ashtu. Vete pranoj Gjermoni. Shkojmë dhe Ledekeja, Gashi. I pa logikshëm tentimi i hotit për të minimizuar për plasin e zgjire të Ledekes Mitrovicës, po ndegjën e Mitrovicës. Mirë, bolë, ko. Pse? Bolë, mirë, ko. Pse po të minimizuar? Qysh me nështë? Shka, a uvrona kush në të parë pëse? Jo me së uvrona, po pëse me rajtë? Kush? Njes dulla dhe vërbohë... Qitë punë mërë e kokë, o valen, ti si pëtë tërin këta. Shka ka punë kë? Po, kur shfarë më punën me politikanë, jo, po, e ti pja legalizën, a? Kur, po pra! Pash politikanë më rekanë punën më smarajt, a po mërë... Malon, letë një më bërën herë nuk, në letë një pa unë këtë hangë këtë ullës më mërë po këti, a që është pa unë një? Ti me televizion shpeja, po kretori i Ukrajinës. Kujna? Tha fotografi të në nuë. Po, cmive, a ne, a jo është Ukrajinës. Pa, jo të erë, tha se unë jam vishë një fotografi, po, tha unës jam. Cmive të ujë. Cmive tha se kur të merë një vendime, si e këteni kryt ka ata dhe vja marë. E adisha tha... Lës, aj, komedian. Adisha tha një pashe jam, që mo ishim piken për bërë. Tha, të nga zbo pun, tha, duhet me qitë fotografi të shpalerkave. Po thua. Tha, se për që ato këta mojnë marën vendime. Tha, oh, qështu që. Edhe Gashi ka thonë Arben Gashi, mirë e ka këtu, ka thonë hoti, su këndu të mirë pëshef, se ka rajë. Ba, jena, po, që mirë pëshef, ato jenë pamër burë, jenë pamër e... Po, dhe po, pëse të të kështjumë konën? Pse? Dula, ani dula, dulën t'i në gjëtë. Ka për një urë, për profesorë, për në eba. Dula i koni urët, kanë të ha? Gu ka pos, gu s'ka pos. Po, valoj. Ludna. Vish me qëta sy që të falqim. Qëta sy, ble? Tak, tak. Se me paskon njeri që ati që thënë që duket me laqja. Kësha thonë me laqja është. Po, u koni but gjatë. E put, so, turte puta. Sa, kom këtypi anglis, ke artu ja për mësirë. I mirë. Ja vaneshe rogën, zbëj ke zojë. Tak, tak. Vishtoj ka ka për me në gjeshë, shtoj bëjë. Kujem dozat, vishtë ku të kontribuim. Po, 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 po. Ka shtu bigarë, ja. No. Politika, eh? Du likpi politikës, nuk o mjek. Edhe ka thonë, ka qenë një tendencë minimizimi, Arben Gashi, edhe për thotë, jenë bivalente të deklaratat e ti. Shumë fjallet forë që ka është. Bivalente. Kushe ka lexu Freudin e përdor që ta? Kjo, kjo, fjallet forë, bivalente. Zygmunt Freud. E morim. E më tha një një artist që si ka lexu asë një herkur dë libra, më tha një ditë, ta ti e bivalente. Tha, shka është ajo, po. I mirë. Shka është ajo, tha, a ki lexu Freudin? E tha, shjo. Tha, e ta kështë lexu e kështë ditë. Vi qatë libra e kështë lexu, që ato të katër resht, ta që e kam su ditë. Bivalencët. Freudin, Zygmunti. Që ta shloj me të këqia? Vlajnë e internëmës për atë rani e 15 veqarme që kanë dhe hudhë nga ura. Êshtë e balit këj lajma? Po. Pse bla, shka ka bodi ali? Zymiri. Zymir Tërnova. Po, Tërnova, vlavi në im Tërnoves, po thot u konë, tu jes me kërne për një urë. Trak, i kala punë njërit. Po. E aty u konë me dele një qëban, e Tërnova, 15 veqe. I ka thonë, largoj delet. Ka dalë. A i shka mujtë, e se e nervës. E të qua ta rrenë pam, e ti mshën me qikic, pëthot. Këtë qysh, pëthot, lemë. Po, qikicin se. Ha? Me të rasa mu. Qikicin? Po, la. Qikicin, që kur s'ki qikic, që zdin ku mi lyp, i lyp kujen baskijat. Po. Kujen, i gjon baskijat, e qikicin rrenë të baskijat. Ka gjithë, po, që parën i pikullës. E garam të baskijat e ka gjithë. Te gozhda.
Edhe thot e ka rrob brutalisht 15 vjeçorin duke e goditur madje edhe me çekan, sipas dëshmitarit Zymer Tërnova nuk ishte mjaftuar me kaq pasi në fund e ka gjujt nga ura 15 vjeçorin nga një lartësi prej 7 metrave me çast limituri ka psu lëndime të rënda për shkallë dhe ka marrë ndimin me këtë. Ky është në tashtia, ju kanë nënshtruar dhe në procedurë policisë. S'po shkruan ku gjë. S'po shkruan ku gjë. Dëgjo, dëgjo. Banuar i fshatit anonim ka kallëzuar ngjarën. Tash jo shumë mirë, po shumë keq. Ha? Ramazan, Ramazan. Ramazan. Po duhet më rrojt. Duhet më rrojt miftis më rrojt. Duhet më rrojt se buhe nërvëz nështë. A kena atë video në Ramazanit, po ndohet. Që është ka të gjonë në Ramazan pak me ta prish, pak për eftore. A për di si e që i ka thonë gruzve, ta e të e bëhet. Mos mosil. Mos mosil, si cigare. Si cigare. Edhe këta. Pa të shkojnë në video. Që? 5 minuta për eftore, një unë i ka bëti të nërvëz. Au, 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 E në kësi rast e Zoti, jo me ta bëj kabull, po Zoti ta bëj kabull të modhe, ti e i pjesh bolicës. E ti kabull, po atë Kosova takës 100% edhe për Shqipërinë, ma. Po. Po shka tha vëlla kështu. Ka kallëzu një që punën aty në Shqipëni. Shqipëri, po. Po. Ka kallëzu edhe ka thonë që për shkak të millit, patatëve, dosanëve të tjera, qëpse nuk i krijon lehtësi në Shqipëni. Me hidha këta, pisa apove, 60 milion ish në vit importi jonë me qua atje material, një 250 milion po heshin për Shqipëria. Në qoj mall ma shumë, për ne e bërë ma lirë. Ne heshesim ma lirë. Po pira që në na. Mas ne na nuk e logarisim se dojë e qojmë fajnë. I dojmë, është të vërtit. Na 60 milion e qojmë kështu, edhe ja i miliard qojmë ndetë. I dojmë la. Edhe thot, barriera tregtore vetëm sa shtuan, qeveria Kosovës i kalon afat Shqipnis, qëfse për 2 muaj nuk letësohet tregtia, nuk iqen taksat mbrojtëse për birrën, patatën dhe mjellin, nga Kosova do të rriten tarifat për gjitha produktet shqiptare. Lazën, lazën, po lekove, kosin e para është, atë alon bërë ju një atë vjeci për kalon, atë farë, atë kundgjin, atë pasirëshin. Pasirëshin. A, si me të ashti dojnë gjepë që aty për doket. Sa, një vri qaj pasirëshin, qaj par trau. Po dhe po si, aty ti po tu ashtu, fup, fup. Edhe, si në fotografi këtë të qim. I vjerani me fol pak për këtë qim kufeve, dhe me këja hijaka pas ka fol pak. Ani, ka hije që tash, ka njës me mësu. Po, po, të qim, petë lo, po, po. U tjerë që të një gradi, që shumë, po në falë. Ani, mirë mi majtë me vetën. La madame de la bomba. Në ka hinë qefë në pleshni nga ima bazë që ndreq. O, la fatë, po. Që zbukru, ma ta flokë, ma ta. Amo, dhe që shumë, po, si të zonja franceza, dhe la madame de la bomba. Dhe që shku? Zonja bomba. Po, dhe, po, që qërë, ma një vla vetën edhe, dhe na, a tham herë në kalune që dojmë një jelë Rrëth ideve lidhur me marveshën Kosovë-Serbi ku përmend kërëgjimi kufive mes dy shtetëve ka folje dhe ish presidentja Kosovës Jajoga. Në Tiran ka thënë se ripërcaktimi kufive është një të rritë rëzikshme, dhe në thonë edhe kjaja pas ka putë shkel e hashim thotit. Profesoresha përën nga shkupi i përgjigjit Albana Gjarës për kritikin e saj për iftare. Nda iftare, qërte... Jo, vetëm iftare, po denë shifyre besimtartë musliman rrinë bashkë në Ramazan. Anive. Masë fyrë të lenë gjumë. Po. Po, nga djenë shifërë, po, masë fyrë të të përshu. Okej, okej. Me muslimon shqiptarë nuk sule dajzohësht ti si shqiptarë që në mujë në shajti pragjikon ashtu si e ki zakon, edhe kura rrosh nga popli vetë me pragjikime mundohësht të vishë qendër dhe mendet. Qëti? Në qëfë se të pengon feja jonë, thotë pësas njerë nuk ujtuar që jemi një kom dhe na përkrojnë ata që si përkasin kombiton për tjas njerë. Mos vol ty të pengon shqiptaria dhe në përmjet fest të kryosh përqarje, i thot profesoresha që liku në reagimin e sojnë darë Arbona Gjore. Ko kanë kap? Ko kanë kap? Po. Ate si të ndim kap je. Dhe qysh kur kapën në ka dy fem në bukoroshe kështu. Ju ka hija, vede është ashtë ashtë. Një dhe nga poshtë të Po dhe po ju ka hija dhe qysh kur kapën. Pish për flokë vë nuk mirë më kap. Se Arbona, ja, që aty e lezete. Po, po thua? Po, që aty. Se kur kap është për flokë, se le mërzu. Po, e shtu një mon, kitre. A ma që të skanë, ta fut bëk s'ka ku t'kap, ati bëm to. Vizhë në t'kap, në kra. E, Arbonës, ju ka do këmë halif që t'eshë pëhojnë një manë rrug. Po, gatë. Gatë që pëhojnë ashtu, kush për bënd t'avëllinë në mandatën se cili qytet për bënd. Që ulqinit Dejnë Velipoj. Dejnë Velipoj, iftari. Dejnë Velipoj, kajtë në qitë. E la Serbin për Kosovën, media sërbë të shukuara me vendimin e Zekaj. Shkojmë të sporti pra. Opa! Artën Zekaj, i cili ka qenë reprezentu si Serbis.
për U19 dhe U17 dhe U19 dhe plus ka qenë kapiten, ka vendosë mi u bashku Kosovës U21. O, jo, në Sarbi, o, në Magare. E. Po kë joni është, qështë pëse? Pëse më shoku jo për të ndërën gjallit? Jo, me ta sërë qenë shoku. Po dhe, po pëse dhe pëse përta? Pëse kë ka lujt tja për ta? Pëse ane pëse lujnë ma, dhe e urejit normal, jo ka ngull. Po dhe? Që më leo dhe Artan Zekaj ka vendosë të bashkohet Kosovës U21, mas i maherët kështë e përfaqësu Serbinë U17. Aty ku mbajti dhe shëritin e kapitenit, dhe kapiteni në kohë. La, shqiptari, kërk. Kjo i ka rritu të i mosë sërbë që kanë betë totalisht të shokuar pas vendimit talentit shqiptarit, cili edhe zyrë tarisht ka vendosë të vesh fanelën e Dardanëve. Edhe në edhe kena më hënash me kështë në sërbë. Lëmë kena më hënë të kretë, lëmë kena më hënë. Mësijem dhe botbollë për Miljot Rashit, Fora? Këtë për ditë që tu, unë e zdi gjo, Allah vishë bënë vejnë ekspert se dhjerë të... Qa ka vdesh, Fora? Mercedes, GT. GT? 150.000 euro. Qa? Që kjo jeshin t'ja? Që kjo qa? Haj, ku... Që kjo 150.000, nuk o shumë. Ani vla, se ki Allah t'ki bo gulla, sa ki mërë... Allah, këmë që shpetët dy blej, së ta një. Vëhet fjallë për një makinë të tipit Mercedes... U, tje, pas ke ledzu, unë kështë biti vetë... Unë kështë biti vetë... Jo, më dhe këmë ledzu qysh... GT vlerat të cili cilët rratë... 150.000 euro... Nuk o shumë... E pas ka blerë me në gjyë gjelë për... O, gjelë për më dohet... Po... Pak si fanella, atë kështë... Po, edhe ato tabelat i kishë bërë në rë... Ha? E një qytetit, në rë, 8-7... 12 gola i ka bo dhe 6 asistimin këtë sezon. A thu, tash të ndryshimi i ak, po me kësi aparata që po ndryshim për femnës, për delë mashkull, për mashkull, për mashkull, për mashkull, për mashkull, për mashkull, për mashkull, qysh kështë më tokë bebe regja, si ku të kështë me qenë djallë, mashkull? Valo, i bëllë makona që të këntarë, bëllë e mirë. Qysh të konga? E mirë, që ome, dhe lezeshë, në kam qepë, po, po. Si hajdarë ku ka bërë, hajdarë regja. Apo të pëlqen dash? Ha? Apo të pëlqen dash? Qëtu po. Qëtu po. Bebe është mjak të aktive në rjetët sociale, edhe me Snapchat e ka bërë këtë fotografin për filtrat që mujnë mi bërë vajzat më dohë si meshkuj, ose e kundër ta meshkuj të duken si femra. Shkoj! Kush ka lypin, do shako ka që kjo program i mirë, do mashi mi shti mi bërë. Po jo, mashkuj mi bërë femra. Që ta mashkuj, mi shti mi thonë, kjo a femen e bërë ma mashkull. Qysh moshkën? Së më me bëmë, më thotë bëmë femën kërë së shtajnë. Femënë nga bënë moshkën. Po, vla. E na në qatë kategorinë e femënë më ishtinjë domashë që jonë këto domashë që të duhet. Po, nuk e në rëndësës, nuk e kuptën këtë logikën e... Nuk ka avanzua, lo në këtë të shkollën. Nështë ta me livrit e i patë? Ja, ja, ja. Ja, po ta qef, s'pa bëj ka. Po ta të vdekur dhe ujopin u shqip ujt cigare. Kjo e fshati ku gjallat dhe të vdekurit jetojnë bashk arsyja, do t'ju habez. Shkoj me foto, ndërkohën për t'kallëzit, këtë jenë njështë të vdekun të cilt me... Qështë për i ruin kështu pamin të valen? I ruin me një farë... Qështë i thojnë këti farë... Formalin është ajo? Malin? Formalin. A formalin, kështë formalin që këtë njëherë që përdo edhe justinë në tropë vandxaku të dhëruhet gogja si vonë. Gjenozja. Gjenozja. E këta pasken si tabjatë, si adet. Miru këta. Në një zonë malore të Indonezis njerës e të rajas, i mumizojnë trupat e vdekurve dhe kujdesin për trupat e tyre të unë si ku jetojnë ende. Ju qesin ushqim, veshje, ujë, cigare, o burë, këta një të mire kanë, këtë qonë për baramë mu vesh, ma asim, ma spoj me shku në vorë, nuk shkuj njëtë, që aty të dira i thojnë. Pa Allah, aje qonë. Ha? E frekshme, e frekshme. Edhe letrat për më interesant që këtë ju desin gjinja që shë shkrujnë, varrimi të njëtë, zvohet, peq. E zvohet. Vesh, filonën e ngrim që ka që ora, edhe farë. Logika e njerëzimit, apëshe këto i bojnë bestytnit. Qërë, njëri ju prej kofshës dalohet vesh për shkakt logikës. Normalisht. Për shkakt intelektit. Dhe më thonë, ki drejt ti me vendosë për dishka që kjo do këtë qështu, për du të me bojë qështu. Po, Allah. Për shpesh kjo logikë njeve nga bjenë kësi vendimet dhe bujë. Së të ka bujë me njerë. Njështë hoj njërës, njërës vroj njërës, njërës rrinë me deken e të tjerët. Sigurisht. Me të resha, Elizabeth Rodhë kërkon me nëzgjërtëri për rjetët sociale. Roga më rëmenë që kuku. Sa është roga? O, mëzvet. 30.000 pound. Betresha Elizabeth ka njoftu në faqin internetit të familjes mbretërore se aktualisht ajo po kërkon një punëtor që menaxhon rrjetet sociale të mbretëreshës Elizabeth II. Ky pozicion do të vendoset pallatin Buckingham dhe do të ofrojë pagën prej 30.000 pound. Në varësi të përvojës do të kërkoj që punojësit të punoj 37.5 orë në javë nga hëna deri te pesë. Ai është shku menaxher i rrjetet sociale. Fill.
Pasua. Fill, se këta ku qesin të zbin për shkonë se tonë. Po, të tonë të... Të tonë të problem. Problem, e prekin fëmija. Se po, e prekin i fëmi. Edhe të bënë admin edhe të shkru. Se shkru, të rejmëne. Nëse prek, e prishe. Bënë admin e hinë vetë shkru. Apo të hinë vetë shkru. Ani që shta bënë ashtu me dorë. Po, prekin, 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 Njëri që ka pas të lashe dhe të ngjit mbi vetur dhe kishte një kërkesë për policinë. Qëmni në burg, nuk du më shku në shtëpi të gruaja. Leonard Olsen ka shkaktuar një incident pazakonshëm në Florida. Duke vozit vetuar në një moment do ngjit mbi të dhe i hapi durrë në erë, i kishte thënë se planifikoi të dorëzojë në polici sepse nuk dëshiron të shkojë në shtëpi të gruaja e tij. Ai na tha se mamë dëshirë do shkonte në burg se në shtëpi të gruaja e tij, e cila sillet si shefa dhe trajtonte. Ai ka thënë ha? Ka thënë zi. Nëse ka se dole. O, kë ku ka kënë mirë bolë të shku me kërë, që shpëshia. Po, e ka thirë në telefone, jo. Po. Kuj e, kësi e. Kuj ka thonë e sa, aty ne kushe ka kalzune i futë të tjetë, i ka thonë e që ku, po. Po, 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 zotë, ma mi pëtes. Ma mi pëtes. Po, Remzije. Remzije Osmani. Po, shime vishët si vajzëre. E lënën hije dhe rejën e saj. Hadë e ta shuën fëtën Remzije s'ku ka shumë. Rem. Bisht të shkon të potencika e vijes për rejtë. Pislak, ti nështë asë është e mzija heq? Po thua, ja, është që bandeje për masë. Po vazhdo në të jetë një për i këngëtarëve me të pëlqyrat muzikës popullore, mzija muj me por më artoj djallin e sajtë vetëm Homzën dhe kjo do asë madhështore bërë shumë bujnë publiku. Shnash, sot e ka publiku një foto ku shihet e veshur si të ishte vajzaj. Do me thonë, i ka rrez dosë më vloni. O, tash kjo s'ka nevoj me bletesha, se kur, arp njus, ja? Po, kjo ja ka jo fistona të nusnis nus, e si ka thonë, se me ble, fistona se unë e kom shumë pi koncerteve pi kështo. Që ku janë këto? Nusja ka thonë, ua dhe unë e kom tesha kërë më kone re, kja ja vesh kësaj, nusja ja vesh kësaj. Shumë bukur, razi, dojmë na. Ha? Razi, një farë razi. Kujdes, ndaj pareve. Lutem, shkojmë me fotografinë të kërësot, për shambull dhe kemi një foto pak para kohës, kur muslimanë bojnë iftar. Pak pa iftojt, tu dosht me dhonë shpirt. Ca vla, u lik njeri. Kuj ki një pat halal, që shka buj një pat përdojen. Shkuj me fëtën tjetër. I thot edhe t'ja mushim doja, se u ardhë me naj doja. Ti bëjmë njerë. O, thot e kom po që doja mush atje në pun. Mes shkën në pun marrë gjumë. Po, që shkën. Që shtu, pra, që ka shkja për sot, mos arroni që mi event, është sola e doshmave, e cilë është sponsor për këtë emision, emisioni pika pret që në faqen e soj, emisioni pika në Facebook, komuni ju me e gjithë atë faqe, edhe me nashu video, fotografi, që ka do që dani me qenë pjesë e këti emisioni, ndërko, mos harroni pra në qëmi event, në 049-311-113, muni me thirë në telefon, edhe me po, ka do të atë lira la, sepse tek si vjetë është të qelë kjo sol. Natën e mirë.